Mirë se rikthyet në program të dashur miq, sigurisht siç ju edhe njoftuam në fillim të programit, edhe gjatë programit me thënë të drejtën, tashmë tentojmë gjithmonë nëpërmjet ekranit ton t'ju japim këshilla sa më shumë të jetë mundur, këshilla në këtë kohë të vështira që po jetojmë, të cilat nuk janë vetëm kohra fizike të vështira, po janë edhe psikologjikisht të vështira. Prandaj edhe sot kemi vendosur që në studio, duke falendëruar që erdhën në studio, të kemi Arjan Arelin, mjekë psikiatre, mirëmëngjes, mirë erdhe. Faleminderit ju. Faleminderit. Faleminderit ty që erdhe të ndash kohën tënde me ne dhe me shikuesit. Përpara se të fillojmë së bashku, unë dua t'ju bëj me dije shikuesve që siç u thash në fillim të programit, të keni mundësi nëse keni pyetje, pra direkte me për psikiatrën ton në studio, mund të shkruani në faqen ton në Facebook, Reze Dielli, ose vetëm pas pak, madje jo, tani, ka dalë në ekran një numër telefoni që nëse ju do dëshironi të komunikoni direkt për problematika, jo për të kaluar kohën, gjanë me dhatë, pse jo, po, për problematika, nëse do një telefononi direkt në studio, jeni të mirë pritur, dhe psikiatra jon do t'ju japë të gjitha këshillat e nevojshme. Fillim e bisedën, dua fillimisht të pyes si, si po e kalon ti këtë situatë, si po e menaxhon vetën tënde? Fakti që të gjithë jemi të përfshirë në këtë lloj ankthi dhe stresi që po fillon të bëhet deri diku kronik, nuk më përjashton edhe pse jam një profesioniste që pikërisht ne profesionistët e shëndetit mendor duhet të gjejmë mënyrën më të mirë të mundshme për ta menaxhuar. Së pari jemi qenie humane, kështu që të gjitha ndjesitë e lidhura me stresin janë pjesë e jona. Them që fati deri diku ka qenë me mua për pjesën që mua më duhet çdo ditë që të vazhdoj punën time, të jem në shërbim të popullatës që është në nevojë, megjithse ne tashmë jemi koordinuar me kolegët tanë që të kemi sa më pak kontakte, pra ruajmë një pjesë të stafit, punojmë të reduktuar në numër, por në asnjë mënyrë pa i shërbyer kontingentit që është në nevoj dhe pa diskutim duhet të marri ndihmën ton aq më tepër në këto raste që duhet pa tjetër të jemi të pranishëm me këshillat, me qoftë edhe me ndërhyrjet tona për ta reduktuar sa më shumë pasojën që kjo situatë ka. Kështu që midis punës dhe kam preferuar të eci për në punë, të mos përdor makinën, gjë e cila më ndihmon deri diku që të jem gjithmonë me forca të rigjeneruara çdo ditë dhe për të bërë më të mirën time. Alena, si ta menaxhojmë realisht, si ta përballojmë panikun e pandemisë? Jemi në një pandemi globale, që kur thua pandemi trombesh, realisht është për të trombur. Si t'ja bëjmë? Si ta menaxhojmë këtë panikë? Shiko, në fakt, e para gjë që duhet të shfrytëzojmë është inteligjenca jonë. Në fund të fundit, jemi të gjithë që një që logjikën duhet ta përdorim në favorin tonë. Asnjëri nga ne nuk është i dënuar individualisht në këtë pandemi. Pra jemi të gjithë në një gjithë përfshirje. Dhe fakti që secili nga ne duhet ta pranoj si një gjendje të kushtëzuar tashmë nga rrethanat, na ndihmon për të reduktuar një nivel të ankthit i cili do të ishte shumë më tepër i pranishëm nëse vetëm unë ose vetëm ti do gjendeshim në këto kushte. Pra, kjo lloj gjithë përfshirjeje, pra koncepti i gjithë përfshirjes, na ndihmon ne që ta pranojmë këtë gjendje ku jemi vendosur të tërë dhe të mundohemi që me atë lloj sportiviteti që secili nga ne duhet ta nxjerrë tashmë nga vetja, ta ndihmojmë veten tonë për ta kaluar sa më mirë këtë situatë. Pjesa tjetër është e raporteve sociale, të cilat ne vërtet nuk i kemi tashmë të pranishme dhe të prekshme me njëri tjetrin, por mund të realizojmë ato virtualisht. Sot më shumë se kur
qoftë rrjetet sociale, qoftë mënyrat e telekomunikimit që kemi me njëri tjetrin, duhet na shërbejnë që ne deri diku të ulim këtë lloj sulmi që kjo situatë na bën të jemi më shumë të ekspozuar. Telefonatat tona me miqt, telefonatat që ndoshta na kanë munguar në kohët kur ne kemi qenë në vorbullën e jetës së përditshme, tashmë unë jam e sigur që do jemi më pranë njëri tjetrit edhe me njerëz që vërtet në fund bukun ton mund të kenë qenë të harruar. Shumë vite pa telefonuar. Po kanë dalë në modë jashtëzakonisht shumë këtë kohë dhe grupe të WhatsAppit me sigurisht me imazhë, sepse na merr malli të shikojmë njerëz, jo vetëm të dëgjojmë. Patjetër. Dhe kjo është një mënyrë mirë. Është një mënyrë vërtet e mirë që unë e them dhe me plot gojën që e kam urryer gjithmonë teknologjinë, po kësaj radhe po e dashuroj. Po na ndihmon, në fakt po na ndihmon që të gjithë, po na ndihmon edhe ne, po na ndihmojnë që të gjithë mediat për të sigurisht për qenë më pranë publikut, po duke mos vënë rrezik stafin e tjerë e tjerë. Shiko, jam kurios të di edhe për diçka tjetër, për individin, sepse ti je një shumë një individët, oj një ti ose një njëri. Sa e vështirë është të karantinohet, të hiqet liria dhe si ta përballoj atë? Vërtet që është një kufizim i cili çdo kënd e fut në një stres kronik, sepse jo vetëm të kufizohen liritë e veprimit, por të kufizohen edhe hapësirat, ku veprimtaria jote duhet tashmë të vendoset dhe të përshtatet me kushtet të reja, të cilat janë edhe në metra katror shumë të kufizuara. Kështu që në këto metra katror, pa tjetër që në raport me çfarë ne kishim krijuar hapësira tona të veprimit, qoftë në mënyrën tonë të menduarit, qoftë dhe në mënyrën tonë të ndërvepruarit me ambientin dhe me individin, pa tjetër që mund të, se cili nga ne mund të përjetoj gjëndje të stresit apo të ankthit që aktualisht duhet i konsiderojmë normale. Kështu që sigurisht që parashikohet një nivel më i rritur ankthit e secili prej nesh, gjë e cila përshtatur me kushtet të cilat ne jemi. Më falni ndërpres, ndërkohë e pasherë që ai syt nga ty, po më duhet të lexoj pyetjet. Po prandaj të kërkoj shumë diës. Jo, unë të dëgjoj absolutisht, unë dhe shikuesit. Madje ka ardhur një telefonat, të kërkoj jashtëzakonisht shumë diës, po më duhet ta menaxhoj këtë platformë. Kemi telefonat live, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Faleminderit, mirëmëngjes. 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 Atëherë keni një pyetje konkrete për doktoreshën? Unë do të thoja se jam kthyer nga Tirana, përpara se të izoloheshim, ju telefon nga Gjirokastra, si fillim i përshëndes. Po. Dhe u ktheva nga Tirana dhe u ktheva me dhimbje koke, për vetëm në arsye se kisha isha edhe pa gjumë 3 ditë. Kur jam kthyer në zonën e Dropullit, isha me pagjumësia, më kupton, nuk kisha, kisha kaluar një temperaturë të lehtë, por duke pirë çdo banat, më kupton, kaloi temperatura, nuk është se kisha një situatë shqetësime, por thjesht dhimbje koke nga që isha pa gjumë. Kur vi këtu, doktoresha e familjes, më kupton, nga tha që i tregova drejt në fakt se pa që isha e mërzitur, i thash po më dhëm koka, i thash po kam 3 ditë pa gjumë. Po jo do t'i zërësh, bëjmë a tha, jo merë ambulancë, një me këtë, dhe ato uzimit e saja. E mora, ja tregova ata problemin, tha do ta kesh na gjumësia, tha se shenjë që po tregon, tha nuk është se të shtyn të dyshosh ta për një gripë, tha. Kurse doktoresha vazhdimisht na izolon brenda. Në të vërtet, banorët të fshatit tu dalin. Kurse vetëm ne, duke qenë se isha ditë me dhimbje koke, po na izolon brenda. Është më tepër dhe si një presion psikologjik, duke thënë vazhdimisht do marr policinë, do bëj policinë. Kur banorët e tjerë të fshatit jetojnë këtu.
I thonë është më tepër kjo pjesa psikologjike që ajo është vetë doktoresha e familjes dhe duket të... Duket në thonë vetëm neve, për këto në... Kuptoj, shumë e drejt, shumë e drejt. Do të t'japi një këshill tani doktoresha, faleminderit shumë për telefonatën. Faleminderit. Faleminderit, ju përshëndes, ditë mbarë dhe punë sa më të mbarë. Faleminderit shumë, sepse kjo gjë tashmë vërehet, është bërë shumë e zakonshme. Ankesat që lidhen sado pak me simptomatikën e këtij gripi, domethënë, menjëherë i alarmojnë jo vetëm personat, por tashmë edhe personelin mjekësor. Duke qenë se ky grip është ose ky virus është është komentuar me rrezikshmëri të lartë pikërisht nga mënyra se si transmetohet, të gjithë tashmë janë në alarm. Dhe normalisht edhe gjithë sistemi jon shëndetësor, i cili ka raporte shumë të ngushta me pacientët ku probabilisht ndonjëri nga ata edhe mund të jetë infektuar. Dhe kështu un e kuptoj alarmin e doktoreshës, por nga ana tjetër vlerësoj shumë reagimin e zotërisë, i cili e shikon vërtet më tepër si një përfshirje psikologjike dhe është më tepër ky alarmi aktualisht. Un do thoja që është edhe një virus psikologjik tashmë ky që shkon paralelisht me këtë koronavirusin. Koronavirusin dhe un me këtë rast do bëja një apel për të gjithë qytetarët, sepse tashmë jemi shumë të brisht për të bërë atë që quhet hipokondri. Do me thënë, sa po dëgjojmë shenjat e virusit, fillojmë edhe përgjojmë veten tonë prit, po më dhemi ngrykët, po kol kam paso, ta ve njerë termometrin, jam qikësi e këputur, po edhe po djersitem. Dhe gjitha, qoftë edhe një shenjë të vetme, ne më njëherë nga drejtojnë në alarmin, se mos kemi këtë Covidin që tashmë shumë po përflitet, shumë jemi të informuar dhe sigurisht pika jonë e dobët është tani se mos po sulmohem nga ky virus. Dhe pa dashje, sistemi jonë nervor fillon edhe imiton të tilla ankesa ose të tilla ankesa trupore, domethënë që ne na shtojnë akoma më tepër alarmin dhe kjo gjë na bën pastaj që ne të vrapojmë për të kërkuar ndihmë. Dhe imagjinoni tashti që është një numër i vetëm, i cili duhet të përballojë të gjitha ankesat e qytetarëve dhe në qoftë se ai harxhon kohën e vetë që sigurisht për mua si qytetare, po që nuk jam paciente në këtë rast, është shumë e vyer këshilla, por sa më të shtrejnët e kanë këshillën ata që vërtet kanë nevojë të ndihmohen, sepse vërtet po kalojnë këtë grip, duhet të shikojmë brenda nesh edhe një herë tjetër, duhet të marrim të gjithë qetësinë tonë për ta konsideruar këtë situatë alarmante që edhe sistemi nervor shfaq në këto momente si një gjë normale fare. Okay. Sepse më duhet se kam pyetje të tjera, më kanë pyetje të tjera dhe më duhet. Të mirë pritur. Të lutem vetëm sa më koncize të jetë mundur. Si ndikon në trurin ton, thot dikush, ky ndryshim i papritur? Sigurisht ky është një sulm, është një soj si një person i cili duke qenë mirë e bukur përballet me një gjë ku nuk ka pasur asnjë lloj pritshmërie dhe nuk e ka parashikuar. Pra, sistemi jon nervor e ka në normalitetin e ti të shfaqi simptomat të stresit dhe të ankthit. Pastaj ka individ pastaj që duke vuajtur stresin dhe ankthin mund të kalojnë deri në panik, kështu që këto janë shkallët ku një njeri mund të ekspozohet ndaj këti sulmi që aktualisht po pëson edhe sistemi jon nervor. Dikush tjetër shkruan, disa prej nesh thot po e përjetojnë shumë keq vetë izolimin, jo për vete më shumë, po për prindrit. Po, të qenit e prindërve bashkë me ne është një lloj stresi i barabartë me të qenit e prindërve larg nesh. Sepse kur i ke larg mban merakun e madh si po shkojnë, çka po bëjnë, sigurisht telefonata dhe të gjitha ne i kemi të mundshme dhe mund ta monitorojmë gjendjen e tyre nga larg, po gjithsesi nuk jemi prezent. Ndërkohë
që kur i kemi prezent, një piesë e jona janë të detyruar të shkojnë qoftë edhe te marketi, qoftë edhe një piesë tjetër edhe i duhet të punojnë dhe kanë merakun tjetër, o bobo se dola dhe mund t'ja sjell këtij prindi në shtëpi. Kështu që në të dyja rastet ne e përjetojmë me ankth këtë situatë. Kështu që e gjitha është që ne të zbatojmë të gjitha rregullat e higjienës të tashmë të dhëna nga specialistët. Dhe kjo gjë na bën që të jemi edhe më të qetë me veten tonë, domethënë në raport me të tjerët. Ndërkohë që më shkruajnë prapë, pasqyrojmë, doktoresha Jana është mjek e psikiatre, është për pjesën e se më shkruajnë për shembull ky virus sa mund të të kapi prapë po të tikë etj etj. Janë pyetje për një tjetër lloj specialisti që do jetë në studio në ditët në vijim. Telefonata e radhës, mirëmëngjes, mirë se erdhe. Mirëmëngjes. Përshëndetje. Përshëndetje, mirë se erdhët. Mirëmëngjes. Keni një pyetje direkte për doktoreshën? Po, kam një pyetje. Jam një zonjë nga Tirana dhe kam shumë siklet dhe ankë, kam pajgjumësi dhe më koka shumë. Kjo është një gjendje që ju e keni aktualisht, zonjë, apo e keni përjetuar edhe më përpara? Më përpara. Edhe më përpara. Atëre, ju që më përpara duhet të kontaktonit një specialist të shëndetit mendor, sepse në takimin me të ju do të gjeni gjithë arsyetimin, sepse kjo gjendje është instaluar tek ju. Është shumë e rëndësishme që të zbulohen shkaqet, të shpjegohen mekanizmat dhe pastaj të gjendet një zgjidhje, e cila unë e kuptoj që aktualisht mund të jetë edhe kjo zgjidhje, por do t'ju a këshilloja takimin me një specialist të shëndetit mendor në mënyrë që ju të merrni atë zgjidhje që është e përshtatshme për personalitetin tuaj dhe për situatën që ka krijuar ankthin, ndoshta ankthin, se mund të jetë edhe ndonjë problematik tjetër e ngjashme. Ne mjekët jemi edhe për të diferencuar diagnozat të tjera që ngjajnë me ankthin, kështu që unë do t'ju a këshilloja pa tjetër takimin me një specialist të shëndetit mendor. Faleminderit që telefonuat, shpresoj që vjen shërbyer. Jam i sigur që ju ka shërbyer jashtëzakonisht shumë. Telefonat tjetër, okej, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo, mirëmëngjes. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirë se erdhët. Keni një pyetje direkte për doktoreshën? Po, kisha një pyetje. Po, më thuaj. Këto që janë me probleme çrregullime bipolare mund t'i kap paniku ose ankthi në këtë situatë? Pa tjetër, nëse është një diagnoze vendosur nga mjeku, se nga njerë ne vetë quajmi bipolar, por nëse mjeku ka vendosur këtë diagnozë, në të vërtet kjo është kontingenti më i prekur psikologjikisht nga situata, sepse duke qënë se kjo situatë normalisht gjeneron angst, një çrregullim bipolar i cili ka mbi bazë ndryshimet e humorit ku pjesë është edhe angsti, mund të stimulohet shumë më thjesht, kështu që duhet të bëhet gjithmonë kujdes për çdo shenjë të shtuar në kuadrin e kësaj patologjie që personi ka. Mirë, faleminderit shumë për telefonatën. Dhe për do bëjmë diçka ne të dy bashkë? Do më japësh fjalën që do vish prapë javën tjetër? Po, për ta vënë këshilla kështu, sepse kam edhe Diona Dostin, me të cilën unë dua të flas vetëm pas pak edhe po shoh që ka shumë interes për të dyja ju bashkë dhe ka shumë mesazhe dhe shumë telefonata dhe nuk arrij dot ta menaxhoj për kaq pak kohë. Vetëm edhe diçka të fundit dhe shumë shkurt, po shumë shkurt të lutem. Pasi të mbaroj kjo histori, mendon që do ketë shumë kush prej nesh nevojë për psikiatër? Po shumë shkurt të lutem. Për psikolog dhe psikiatër do të kemi nevojë sepse kjo është një traumë. Ne jemi një popull i dal nga pasojat e traumës nga tërmeti. Kjo është e dyta që po na godet, kështu që do ketë patjetër shtim të numrit të rasteve, kështu që ne jemi plot, domethënë me dëshirën shumë të mirë për të ndihmuar gjithkënd, kështu që le të mendojmë pozitivisht. Gjithsesi, sa më mirë ta menaxhojmë këtë situatë aktuale, aq më pak do kemi shansin që të shfaqet si problematik. Do flasim prapë bashk. Do flasim prapë. Faleminderit shumë që ndave kohën me ne. Faleminderit ju. Edhe që ishe me ne këtu në studio. Tani do bëjmë një shkëputje fare të vogël. Domethënë shkëputja konsiston në tre mesazhe shumë pozitive nga tre personazhe të njohura, është Irgen Çela, Iva Tiço edhe Mos Gabofsha, është
Jessica Polo, më ndimon dhe stafi, të cilët kanë dhënë mesajet e tyre pozitive se si po e kalojnë jetën në karantin, çfarë po bojnë, si po e mbushin, pasaj direkt, pas kësaj, do jemi në lidhje direkte nga Kosova me Diola Dosti, nutricionistën e famshme, e cila do na jap disa këshilla nutritive, dhe do flasim mbi të gjitha edhe se dua ta pyes shumë për sa i përket vitaminës C, që është shumë e rëndësishme, dhe të njëjtën gjë që bëm me doktoreshën këtu në studio, mund ta bëni duke telefonuar ose duke më shkruajtur në rrjetet sociale për ta pyetur dhe Diolen, vetëm pas pak.